Në të gjitha raportet pas viteve 90, lufta ndaj korrupsionit mbetet një kërkesë kryesore nga të gjithë ndërkombëtarët. Por ndërkohë ekziston edhe një qasje tjetër ndaj korrupsionit, që e cilëson atë si lubrifikantin e motorit të shtetit. Do të komentojmë tryezën për korrupsionin që u zhvillua sot me Afrim Krasniqin, opinionistin dhe analistin e A2CNN. Afrim, mirëmbrëma, kënaqësi që të kam në bisedë. Mirëmbrëma. Nëse nuk dënoni zyrtarët e lartë drejtësisë, keni humbur besimin tek populli, tha ambasadori amerikane. A tingëllon disi klishe kjo? Në pak keni drejtë, sepse është një mesazh që përsëritet në mënyrë vazhdueshme dhe pavarësisht se u kërkua peshku i madh, pavarësisht se u kërkua që zyrtarët përballen, pavarësisht se u kërkua që të kontrollojnë orat e shtrenjtat politikanëve dhe gjyqtarëve, prokurorëve, sot, pas 4 vitesh, nuk kemi asnjë zyrtar të lartë për para drejtësisë për korrupsion, pavarësisht se kemi zyrtar të lartë për në listën e zezë amerikane. Dhe kjo vjen si një mesazh ndërkombëtar i minutës fundit dhe një thirrje e dëshpëruar që Shqipëria të ndryshojë. Ne ky mesazh vjen në kohën kur praktikisht Bashkimi Evropian e ka vendosur kriter që Shqipëria të marrë masa penale, hetimore dhe administrative ndaj individëve që janë korruptuar dhe që janë subjekt të skandaleve. Nga ana tjetër, përgjigja që mori sot nga politika është tipike çfarë ofron Shqipëria. Imunitet dhe amnisti. Antehecesh pas 6 vitesh me sloganin që fajin e ka sistemi dhe nuk e kanë individet, dhe të marrësh për pikë referencë skandalin e asaj çfarë ndodh në Vlorë, ku brenda pak vitesh në shoh një numër i madh drejtorësh dhe për çfarë? Por konflikti midis një personi që ka përkrahjen e plot shtetërore, përfshi dhe niveleve të larta të ekzekutivit, dhe një individi tjetër i cili kërcënon në çdo drejtor tjetër aty. Dhe dy palë që kërcënojnë në vend që përballen me drejtësinë dhe në vend që qeveria tjetër denoncuese e dhunës së secilës palë, arrin deri atje sa pranohet kjo si fakt, pranohet si standard dhe shkohet deri atje sa i thuhet që edhe gjermanët në këtë situatë aktive do të rriqesh. Në fakt, Shqipëria duhet mësonte nga skandali i Vlorës për të kuptuar që e gjithë retorika antikorrupsion ka qenë dështim dhe pavarësisht se me dokumentat njëra duket sikur shohim progres, ne dhe mundohemi të kërkojmë progres midis rreshtave, progresi i Shqipërisë në luftën ndaj korrupsionit është krejtësisht minimal dhe me distancë të theksuar nga nevoja që ka vendi, nga skandalet që ka ndodhur, nga niveli i lartë i korrupsionit politikanëve dhe nga kërkesat dhe prioritetet që ka Bashkimi Evropian ndaj Shqipërisë. Nga çfarë tha dhe nga çfarë artikuloi kryeministri sot, a është vërtet sistemi ynë i drejtësisë përfshir edhe këtë terren, ajt sa mund të quhet e re vërtet problemi dhe diçka tjetër, a duhen përjashtuar politikanët nga ky lloj korrupsioni siç thotë kreu i qeverisë? Ka një fakt interesant për cilën askush nuk flet nga politikanët. Ne nuk kemi një rast të vetëm kur kryeministri, ministrat apo zyrtarët e lartë, përfshi dhe partiak, kanë denoncuar në prokurori subjekte të vetingut shkarkuar për korrupsion. Në asnjë rast vetëm, kemi një qytetar që kanë bërë këtë gjë, kemi grupe civile që kanë bërë këtë gjë, pa asnjëherë institucionet. Që nëse do kishte fakte dhe raste konkrete dhe vërtet synim për të luftuar korrupsionin të ish zyrtarët e lartë të drejtësisë, kjo mund bëhej para lehtë me një denoncim dhe hapje qeshit penale. Të përqë që SPAK-u sot të trajtoj gjitha problemet e Shqipërisë, kur praktikisht problemi kryesor është kështë qeverisja në gjitha nivele dhe nivele i lartë i korupcionit në gjitha elementet e vendim marjes në Shqipëri, do të thot që të largosh përgjegjësinë dhe të largosh të drejtësia, do të thot të largosh në anonimitet, sepse drejtësia sot nuk ka një zë, nuk ka një organ përfaqësues, nuk ka një individ që man përgjegjësi, po ka rreth 10 institucione pavarura, kolektive, ku askush nuk man përgjegjësi për askën dhe nuk ka një mekanizëm kontrolli, verifikimi, monitorimi dhe llogaridhënie në fund për bilancin e kësaj pune. Nëse ne nuk do kishim ambasadorin amerikan dhe ambasadorët e BE-s, të cilët ushtrojnë presion publik ndaj organeve drejtësisë, praktikisht ne nuk do kishim asnjë mekanizëm pozitiv presioni ndaj këtyre organeve. Ajo është çfarë qeveria do duhet kishe bërë dhe sot duhet kishte edhe autokritik. Është fakti që 4 vite pas reformës drejtësie ende nuk është siguruar baza materiale dhe financiare për strukturat e reja drejtësisë. Ende nuk ka individ për prurjen sistem. Ka vazhdimisht thirrje dhe nuk ka interes sepse nuk ka konkurrencë. Dhe një nga gjërat me të cilat ekzekutivi do duhet kishe bërë është pikërisht ajo që duhet planifikimi dhe strategjia për plotësuar këto vende me sistemin e magjistraturës, me kualifikimin, me tërheqjen e shqiptarëve që kanë studiuar jashtë shtetit në vendet perëndimore, në fakultetet juridike dhe elementë tjerë të cilët janë injoruar tërësisht. Edhe sot që ne flasim pas ceremonisë madhe që u bën pallatin e drejtësisë, ai që nihet diku në periferi të Tiranës, në fakt shumica e elementëve që e bën ata pallat drejtësie nuk funksionon.
dhe institucionet e reja drejtësisë nuk kanë as zyra, nuk kanë as mjete pune, nuk ka as kushtet minimale për të ushtruar drejtësi, dhe jo më të pretendosh që ata do vendosin përpara në prioritet publik ish antarët e gjykatës kryesore dhe ish antarët e gjykatës lartë, të cilët janë zgjedhur në ato poste për shkak sponsorizimit politik dhe për shkak lidhjeve politike. Cili do qytetar afrim që kupton nivelin apo e ka përjetuar korrupsionin kurriz apo në jetën e tij dhe kushdo që shef që sheh pikën në cilën ndodhet sistemi ynë i drejtësisë mund të bëj fare lehtë një pyetje: pse u bë një investim kaq i madh nga politika jon, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian, cilat investuan edhe nga paratë e taksa paguesve të tyre? Janë thjesht vonesa që ka sjell vettingu këto apo ne kemi bërë vetëm një riciklim? Mendoj që është më komplikuar. Nevoja për reformë drejtësi ishte jetike, sepse drejtësia pati prekur fundin. Vetëm drejtësi nuk ishte. Por mënyra se si u ngrit sistemi i ri, sidomos i ngritur nga të huajt, pa njohur kapacitetet reale shqiptare, edhe koalicionet e fshehta në Shqipëri dhe interesat që fshihen pas kësaj reforme, bëri që të merren vendime të cilat nuk përputhen me kapacitetet tona, me mundësitë tona dhe me ambicet tona. Dhe fakti që në mënyrë vazhdueshme kemi thirrje dhe nuk ka konkurrent, apo kemi vetëm individë që konkurrojnë që nuk plotësojnë kriteret, do të thotë që ka një ndek të thellë midis bazës ligjore dhe kushtetuese dhe kapaciteteve tona për juristë dhe përfaqësues në këto nivele. Por nga ana tjetër duhet pranojmë që duke qenë një projekt ndërkombëtar, një eksperiment ndërkombëtar, dhe si çdo eksperiment e ka të barabartë edhe shansin për sukses edhe shansin për dështim, reforma drejtësi është gati edhe një bast politik ndërkombëtar. Dhe po shikoni, ndërkombëtarët e konsiderojnë si fëmijën e vet dhe mundohen që me çdo kusht ta çojnë përpara për pasur sukses. Për qytetarët e thjeshtë suksesi nuk madhet duke larguar ca dhe duke prur sa tjerë, të cilët nuk kemi garancinë që janë më të mirë që ata që ishin, por madhet ditën e parë kur drejtësia e re do refuzojë të jetë pjesë e delegacioneve politike dhe do jetë përballë politikanëve për të kërkuar llogëri. Pse thënë të simbolike? Para pak ditësh ne patëm delegacion nivelit ekzekutiv në Berlin. Dhe është absurde që kryetari i SPAK-ut të jetë pjesë e delegacionit të ekzekutivit. Ai është individ i pavarur, ai është i pavarur dhe nga ekzekutivi dhe ka për detyrë të mbrojë ligjin edhe nga skelet e ekzekutivit. Kështu që ne duhet i japim këtyre institucioneve besimin publik, por edhe ato vetë duhet të punojnë për ta merituar besimin publik. Dhe nëse ne krijojmë byron kombëtare të hetimit me numrin e madh të konkurrentëve për hetues, atëherë do të kemi një mundësi dhe një bazë reale për filluar hetimet. Është krejt e thjesht për qytetarin shqiptar. Gjërsa ne shkojmë sot tek një gjyqtar dhe prokuror në periferinë e Shqipërisë dhe i kërkojmë burimin e pasurimit për 30 vjet. Pse nuk shkojmë tek vilat e politikanëve dhe t'ju kërkojmë kush është burimi i pasurimit tyre, i blerjes tyre, i miliardave tyre dhe i numra pa fund llogarisë tyre dhe jetës luksoze që ata bëjnë. Ditën e parë që të ndodh kjo gjë, ajo do jetë dita e parë e ndryshimit të sistemit politik në Shqipëri, e ndryshimit real dhe dita e parë kur Shqipëria vërtet do të tregoj që ka kapacitet të përshkuar drejt BE-s. Nëse kjo nuk ndodh, gjithçka tjetër është e mbyllur. Vetë fakti që kryeministri sot tha nuk janë politikanët pjesa më korruptuar e Shqipërisë, është një ftesë e të njëjtëve për të bërë koalicion kundër drejtësisë. Dhe ky është lajm i keq për Shqipërinë. Ai është vani e presim nga titullarët është që minimalisht të pranojnë dështimin e tyre, gabimet e tyre dhe të marrin zotime konkrete për cilat pret qytetarë shqiptar dhe kanë kompetencë kushtetuese. Le t'ju marr një shembull teknik. Nëse ju kujtohet në dhjetor të vitit 2014 u shkarkua një zëvendësministër për 13.000 lekë të vjetra mos pagese të një fature elektrike në familje. Kurse sot kemi e përsëris lista e zezë amerikane ku kemi zyrtarët e lartë, të cilët kanë imunitet politik, janë pjesë e kupolës politike dhe sapo morën mandat për shtyrë edhe një vit mandatin dhe drejtojnë sektor të tërë dhe madje qytete të tëra siç është rasti i Durrësit. Dhe asgjë nuk e pengon titullarin që shkarkoi zëvendësministrin në dhjetor 14-s të distancohet dhe shkarkoi nga funksionet edhe individin që ndodhet në listën e zezë amerikane. Nuk mund t'i thuash amerikanëve që gjithë jemi korruptuar se na korrupton Shqipëria, ndërkohë që ata japin emër mbi emër kush janë individët që kërkojnë që ata përballen me drejtësinë. Individi, qytetari, afrim, gjykimin tënd dhe nga të gjithë studimet në cilat ti ke marrë pjesë, në çfarë raporti është sot me korrupsionin? Ka ndërruar një qasje ose një emancipim të ri? Ka ai, sepse kushdo që merret me shkencat sociale, një pjesë të fajit sa i takon korrupsionit i atribuon dhe individit, qytetarit thjesht, apo do të themi atë shprehjen që i atribuohet kryeministrit, i gjithë faji mbetet tek sistemi?
ju mendoj që ka formula për të ndryshuar dhe ka reagim dhe impakt publik. Unë po ju marr një shembull pozitiv, po nga ana e qeverisë. Nëse ju merrni portalin e Albania, një pjesë e madhe dokumentave që sot ne i marrim si qytetarë aty falas dhe online, deri dje pagunin para në dorë për të siguruar dhe që ishin standarde minimale të pajisjes me dokumentacion. Kështu që mjaftoi një investim teknologjik dhe hoqi një masë të tërë burokratike dhe krijoi një sistem shumë më transparent. Le të marrim këtë model si pikë referimi dhe le të vazhdojmë në të gjitha elementet e tjerë të korrupsionit në të njëjtin standard. Sot ne kemi parë lehtë për të verifikuar nëse individi paguan faturat e ujit, faturat e dritave, tarifat e shkollimit, tarifat e pastrimit, taksat e bashkisë, por ne nuk kemi akses dhe mundësi për të marrë burimet e informimit partive politike, burimet e informimit fushata elektorale, burimet e gjithë tendrave në miliarda që shpërndahen për klientët e qeverisë. Dhe pa u prishur ky raport, pa kaluar sistem transparencë dhe kjo pjesë e dytë që qytetari, media, shoqëria civile të ketë akses, ne nuk kemi ndryshuar asgjë. Nuk janë qytetarët shqiptarë që kanë korruptuar sistemin. Është sistemi që ka ofruar korrupsionin si alternativë të vetme, ka ofruar konceptin e asaj që quhet tepsis dhe ndarjes pushtetit në parcela dhe që i mban pend qytetarin sepse një herë në 4 vjet i grabit dhe votën e tij dhe vullnetin e vetëm për të ndryshuar gjërat në këtë vend. E qartë. Afrim Krasniqi, unë të falenderoj që zhvilluam këtë bisedë së bashku. Është kënaqësi dhe më lejon vetëm fjalinë e fundit. Patjetër. Që është edhe në interesin edhe medias, që në maj ka pasur një nismë për ligjin e përgjimeve në polici, ndryshimin e ligjit policisë, dhe ka pasur një reaksion të ashpër ndërkombëtar ndaj këtij ligji, i cili ndryshon tërë strukturën duke larguar prokurorin. Aktualisht ligji është në parlament dhe përsëri me një presion të madh ndërkombëtar është vendosur edhe heqja nga seanca ashme parlamentare. Dhe është interesante që gjithçka ndodh jashtë kulisave dhe jashtë asaj që quhet interesit publik dhe debatit publik dhe konsultimit publik, por në kulisat e zyrave shtetit. Është një rast i pikë për treguar se si korrupsioni politik dhe interesat caktuara ndonjëherë mbajnë peng zhvillimin e vendit dhe që fal faktorit ndërkombëtar, fal aksesit tyre, fal forcës tyre dhe fal tyre këmbgulive tyre për folën me zë të lartë, arrin që edhe nismat e tilla negative ti stopojnë paktën përkohësisht. Dhe ky është një sinjal që sado që të jenë korruptuar lidhëtan përsëri janë të rritikut të monitorushëm. Falenderoj edhe njëherë për bisedën. Mersi.